Po, e nesë nga ora 7 e mëngjesit, gjykata speciale dhe dhomat e specializuara të gjykatës pra Meseline Hag, kanë filluar një bastisje në banesën e ish këshiltarit të presidentit Hashim Thaçi Artan Behrami, në banesën që gjendet pra panesh dhe që nga ora 7 e mëngjesit pra është duke vazhduar bastisja nga hetuesit e dhomave të specializuara, ndërkaq si rëndon pra edhe njësitet e reagimit të shpejt të policisë e Kosovës janë duke asistuar me sigurimin e perimetrit për rreth banesës së zotit Behrami. Vlen theksohet që këto bastise vinë një ditë pasi vetë Behrami kishte deklaruar në media se paaftësia e gjykatës speciale është duke vazhduar me këto lloj bastisje, duke ju referuar bastisjeve të cilat u zhvilluan gjatë ditës së djeshme tek dy ish kolegët e tij, pra ish qytetarët e tjerë të zotit Thaçi, i cili është duke u mbajtur tash 3 vjet në dhomat e specializuara në paraburgim në Hag, dhe sipas tij pra bastisjet e djeshme në banesën e Lërim Shales dhe Bashkim Smakajt, njëherë ishte edhe ish drejtor në Agjencinë e Inteligjencës Kosovare, si pas ti jam bërë gjatë ditës e djashme për të mbuluar pa aftësin që kjo gjykat ka për të vërtetuar fajsin e krereve të ushtrisë shqirimtare të Kosovës dhe si pas ti një veprimi t'il pra është në për të mbuluar këtë pa aftësi. Po shohim edhe avokatin Artan Çerkini, i cili është duke hyrë pra në banesën e zotit Behrami, njëjti gjatë ditës e djeshme është deklaruar vonë pas dite, pas përfundimit të aksionit në banesat e Bashkim Smakajt dhe të Lërim Shales, duke thënë që bastisit e tila nuk përkojnë me mandatin e gjykatës speciale dhe si pas ti pra të njëjtit nuk dihet dhe nuk kanë dhënë informacione se çfarë kanë konfiskuar nga banesa e Bashkim Smakajt, por që një bastisje e tilë si pas ti ishte jo në regull me qenë se rasti i Bashkim Smakajt ishte më ndjeshëm me qenë se njëjti ishte edhe drejtori i AKI-së. Ndërkaq, vlen theksohet që gjatë ditës së djeshme, pra Lërim Shales i është konfiskuar telefoni dhe dokumentacionet e tjera nga banesa e Bashkim Smakajt, por që nuk janë bërë të ditura nga gjykata se çfarë dokumentacioni është marrë. Ndërkaq, gjatë kohës ne kemi qëndruar këtu, kemi provuar që të kontaktojmë edhe pronarin e banesës, pra ish këshilltarin Artan Behrami, mirë po i njëjti nuk ka qenë i qasëm gjatë kësaj kohë dhe me gjasë pritet që pas përfundimit të aksionit të flasë qoftë taj qoftë edhe avokati Artan Çerkini, cili sa po hyri në banesën e ti. Policë ka edhe rreth objektit ku ndodhet banesa ti edhe në hyrje të kompleksit, pra në vendin ku është hyrja për në që të fut në garajda dhe që të qëmë pra tek hyrja e ashensorit me pastaj pritet që andej pra të dalin edhe hetuesit dhe dokumentacionin nëse arrin të marrin diçka nga banesa zotit Behrami. Kaq kemi informacione deri në këto momente dhe sigurisht që për çdo zhvillim do të informoheni qoftë përmes portalit KlanKosova.tv, qoftë edhe në edicione tjera të lajmeve. Mirë Flamur, faleminderit shumë për këto detaje.